Gjithçka që Ismail Kaderel a të shkruar në letër dhe që asnjëherë nuk u publikua është bërë pjesë e dokumenteve të drejtorisë arkivave të përgjithshme. Të gjitha ndryshkrimet e shkrimtarit do të ruhen në formatin origjinal dhe atë elektronik me synimin për të mos humbur asgjë nga trashëgimia e pabotuar Ismail Kaderes. Të gjithë këto ndryshkrime tashmë janë pjesë e drejtorisë së përgjithshme të arkivave për ruajtje, për restaurim dhe për digitalizim, si një hap i rëndësishëm për të mos pasur asnjë lloj problematike me humbjen e pasurive të mëdha kombëtare. Vendimin për t'ia dorëzuar këtë pasuri arkivit të shtetit nuk ishte një amanet i Ismail Kaderes, por një dëshirë e familjarëve të tij që këto dokumente t'i përkasin të gjithëve. Është shumë e vështirë ti besohet qoftë një institucion serioz, s'kam asnjë kritik. Gjëra kaq të vëra. Kodik të Beratit prehen këtu gjithashtu. Më emocionon ideja që dorëshkrimet e Ismailit do janë në shoqëri të mirë, do janë pranë kodikëve të Beratit. E në një farë mënyrë, ndoshta ekzageroj, po në mënyrë subjektive, më duket sikur janë këto kolonat e një tempullit ton të përbashkët që është trashëgimia kulturore e shqiptarëve që duhet me një fjalë ruajtur, dhe jo vetëm ruajtur si një qenie balsamosur. Unë shpresoj që në një kohë të dytë arkivi do lejojë aksesin e studiuesve, kritikëve letrar, studentëve të letërsisë ose studentëve në gjithë anët të vinë ta konsultojnë. Ky koleksion që përkohësisht do të qëndrojë në arkivat e shtetit deri në një vendim të dytë të familjarëve për vendruajtjen e tyre përfundimtare përfshin gjithçka që Ismail Kadare la të shkruar në letër përgjatë jetës së tij.